Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një moti I qëndrueshëm, e vranësira kalimtare që do të jenë të pranishme në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 10 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 25 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1-10 metër për sekondë në drejtimin juglindor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 17-23 gradë Celsius. Kukës, 11-20 gradë. Peshkopi, 15-22 gradë. Tiranë, 17-25 gradë. Durrës, 19-23 gradë. Kavaj, 20-23 gradë. Elbasan, 17-25 gradë. Berat, 16-25 gradë. Korçë, 10-20 gradë. Vlorë, 19-24 gradë. Gjirokastër, 15-23 gradë. Sarandë, 17-22 gradë Celsius.